Unë jam rrit me një kohë ku nona eme, për shembull, nona eme e merrte thuprën 3 metra larg si kallam peshku, kur basha faj unë, si kallam peshkut. Edhe kur ja filloi te kamvet mia ajo, u bate nga 3 metra shkop ngelte kaq. po puna është se unë unë nuk është se ngela me pasoja. Un un biles biles mu më ka bo njeri ajo ajo rrafje që ka thonë tung tung. Unë biles ma tepër e du nanën tash. Se e kuptoj se çfarë rrugë që çfarë mentaliteti, çfarë çfarë fëmijë poshtë unë kam qenë. Çfarë djalë, djalë, djalë i keq. Kështu pra, unë s'po tham tash se mos filloni ju, po ngel trauma, dilni ju psikologat e TikTokut edhe të shërdhani vesh të e bani, a s'ban ashtu se ngel me trauma, ashtu s'kam ngel me trauma. unë. Ju keni ngel me trauma. Ju që s'jeni rraf keni ngel me trauma dhe doni mi thanë boll portokall. Ju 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 që s'jeni rraf keni ngel me trauma. Ju doni që doni me normalizu gjithçka që shefni, që e serviret në tavolinë. Dhe s'keni rregulla, sikur duhet me pas. Na vjen keq. Old school, primitiv, këto.